këto fillime mundoshim që këto njerëz më shumë se sa nga shkollat i gjenim nga tregu i punës, domethënë tregu i punës në treg të punës. Megjithatë, oferta turitën janë rritur me kalimin e kohës, u bën më specifike, niveli i kompanive u rrit dhe ajo që u vure është që tregu filloi të kërkoj edhe në nivelet e shkollës. Kandidat për punë ende në bankat e shkollës. Ky fenomen ka vite që ka nisur, rezultati së cilës në për shumë shkolla u krijuan zyrat e karrierës, u krijuan të cilat ishin të përgjeshme për lidhjen e shkollës me tregun e punës, kryesisht në nivel universitar, u filluan të organizohen panajiret e punës në nivel shkolle, është ajo ekspozimi i studentëve të shkollës me tregun e punës, kështu që mund të them që është krijuar një lidhje relativisht më e ngushtë ndërmjet tregut të punës dhe sistemit arsimor në disa nivele. Në të paktën në 6-7 vitet e fundit, u nisi dhe një fushatë dhe në nivelin e arsimit profesional, në të cilën u promovua shumë fuqishëm çështja e profesioneve në arsimin e nivelit profesional dhe bashkëpunimi i biznesit me këtë nivel shkolle. Në arsimin profesional dhe në arsimin universitar, ka një lidhje më të qëndësishme ndërmjet tregut të punës edhe studentëve. A i plotësojnë ato të gjitha kushtet për të qenë të punësuar, apo jo, kjo është më sa një temë tjetër, por tashmë tregu i punës kërkon që në nivelin e shkollor kandidatët për të punësuar. Teknologjia e informacionit me të gjitha profesionet e saj, domethënë në këtë lloj industrie, po zë gjithnjë më tepër vend që ka të bëjë kryesisht me programuas, me specialistë teknologjisë informacionit, me mbajtës të rjetit, ndërtues të faqeve, grafik designer, ndërtues të webit, etj. Domethënë ka një kërkesë gjithnjë më tepër në rritje, këtu do përmendja dhe marketingu digital, por ato që ngjelen në mënyrë konstante e shumë të kërkuara, mbetet gjithmonë shitjet marketingut. Djalit asnjëherë nuk i kam thënë që duhet të shkojnë në arsimin profesional. Megjithatë ne kemi marrë pjesë në një ditë të hapur të Hermann Gmeiner, një nga shkollat e mesme profesionale, para disa vitesh, kur çuni po mbaronte klasën e 9, edhe aty lindi dëshira për arsimin profesional, ndërkohë ne kisha parë dhe rritjen me arsimin profesional në për vite, dhe unë e gjykova personalisht si prind për zgjedhjen e çunit shumë të arsyeshme. Ndoshta dhe drejtimi që ai ka zgjedhur që ka të bëjë me shkencat digjitale është një drejtim i tashmë, por unë gjykoj që është edhe i së ardhmes, por fakti që ka krijuar një bazament fort teknologjisë në shkollë të mesme profesionale e bën atë si një kandidat të mirë për çdo lloj zgjedhje që ai mund të bëjë më mbrapa. Kështu që ne dhe si familje jemi të kënaqur me zgjedhjen e çunit. Absolutisht po. Dhe jo vetëm teknologjinë. Unë do të sugjeroja, në përgjithësi unë mendoj që çdo njeri duhet jetë i aftë që deri në moshën 18 vjeç të ketë një profesion. A mund të jetë ajo në shkencat digjitale, a mund të jetë mekanik, a mund të jetë hidraulik, a mund të jetë elektricist, a mund të jetë në botën e elektronikës. Nuk ka rëndësi, do të thonë një fëmijë me 4 vjet edukim në shkollën e mesme profesionale, pavarësisht se çfarë vendos ai më pas në karrierën e tij, ai në moshën 18-19 vjeç ka një profesion, ka një edukat pune, ka një avantaj në treg në krahasi me shumë të tjerë të cilët nuk kanë zgjedhur këtë mundësi. Kështu që ja sugjeroj të gjithë prindërve që ta vlerësojnë.